Vakti iftarit nuk është një vakt i zakonshëm. Dhe kur ai ndodh kështu si sonde, është një ndarje buke mes më të fortëve, atyre që duke agjëruar mposhtin dobësinë e trupit dhe më pak të fortëve që ta agjëronin nuk mundën apo nuk desin. Sigurisht është virtyt të nënshtrohesh disiplinës së fortë të agjërimit në këtë muaj që jo më kot quhet i madhërueshëm, pra lartësus, po duke qënë se unë vetë, pavarësisht lartësisë së shtatit, bëj pjesë të kategoria më pak të fortëve këtu sonte, e shoh të virtytshme edhe uljen e jo agjërusve në sofrën e iftarit. Për këdo që nuk i përket fesë islame, që nuk përshkon rrugën e agjërimit të urdhëruar nga profeti, që nuk vjen në këtë sofër nga kërkesat këmbgulëse të faljes, pjesëmarrja në iftar është një lloj agjërimi më vete. Një lënje mënjane para gjykimeve, një përulje ndaj traditave shpirtërore dhe dokeve të bukura të tjetrit, shpreha një kumti thjesht, po kumti plot paqe, kryerja një gjesti njerëzilloku me së ndryshmish, në një hapësirë si kjo e adheu ton, ku lavdi Zotit dhe mençurisë popullore, të qenit të ndryshëm në fe, nuk në ka bërë njerëz të grindur me zveti për Zotin, në cilin besojmë, a nuk besojmë, apo për fejnë të cilës i përkasim, a nuk jemi ose ndjehemi përkatës.